toka një fjalë. Jo. E pekshme, e papekshme, e bukur, e dhimshme. E për lotur, ma gjepse. Sa shumë fjalë për menda, e për bëjnë tokën të gjitha? Më shumë se kaqë. Toka është jeta, është e përditshme që pekim, ajmë që thithim, vendi ku shkelim, shtëpia ku jetojmë. Unë jam i vogël, do shta kuptoj pak nga të gjitha, por do të doja të jepja më shumë nga vetja. Të shtoja një pemë më shumë, të mbaj më pas të mjedisin, të kujdesem vëshinin tim. Dalë në dritarëve dhe ari më mungon, ty makina është më mbyt. Hedhë sy të shoj gjilbërim, të mbushë me frymë. Shohim për ditë pamjet të trishta, zjarret të mëdha ku shkatrohen pyjet, digjen kafshët, ndotën ujrat. A nuk është e njeriu këtë? Po tërmetet, cunamet, apo këtë virus dhe ke prurës? Shien qartë, dhembin. Pse nuk bëhemi të përgjeqëm? E kujtoni shprejen, toka na shërben ne, ne i shërbim asaj? Mos vallë dhe shpëruaj për na dënon? Njerës, mos vënoni sa jemi në kohë. Dalni i shkatërimin, ruajin të ardhmen tuaj e të fëmijëve tuaj. Kujdesuni për tokën. Kjo ishte dhe sija ime për ditën e tokës. Faleminderit.